ja si duke i gylsereni kur ka qenë adoleshente. Aktoria turke Nurgul Yesilkay, apo i njohur për publikun shqiptar si Gylsereni, nga seriali turk Fate të Kryqëzuara, ka publikuar një foto interesante në Instagram. Aktoria turke ka publikuar një fotografi kur ajo ka qenë adoleshente. Ndryshe, në këtë foton e fundit që aktoria ka publikuar, edhe në rrjetet sociale e nuk kanë munguar komplimentat dhe komentet pozitive nga fansat e saj të shumtë. Kujtojmë që Bukuroshja është një ndër aktoret më të bukura në Turqi. Më poshtë mund të shikoni dhe foton.